Kosova jashtë Schengenit ballkanik, Rama jashtë për me Prishtinën, u vetë përjashturën, dera e hapur për samitin e Durrësit në 21 dhjetor. Kryeparlamentari Gramoz Ruçi letër vendeve skeptike për negociatat me Shqipërinë, verifikoni reformat e deritanishme, vendimi ishte i pamerituar. Aksident tragjik me 2 viktima, adoleshentet ktheheshin nga një ditëlindje, 3 plagosur në spital, drejtuesi i automjetit ishte pa patent. Përballja me Francën dhe Andorën, Reja mbledh 26 lojtar, keqardhje për dëmtimin e Cikalleshit, por ka shpresa të mëdha tek afrimi i sulmuesit Kamberi. Shikues nderuar, ju përshëndes, do t'jemi bashkë për këtë edicion informativ të orës 16, do të vjojmë menjëherë me disa prej zhvillimeve kryesore. Qytetarët e Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë do të lëvizin brenda vitit me karta identiteti, ndërsa në samitin e Ohrit, Rama, Vučić dhe Zaev kanë rënë dakord për të avancuar projektin e Schengenit të Ballkanit Perëndimor. Rama deklarojnë fjalën e tij se Kosova gaboi duke u vetë përjashtuar, por ftoi liderët e Prishtinës që të jenë të pranishëm në samitin e radhës që do të mbahet në Durrës në datë 21 dhjetor. Vučić dhe Zaev pranuan presionin nga ana tjetër, por shtuan se kjo do t'i shërbejë qytetarëve. Mali i Zi dhe Bosnja, ndërkaq që morën pjesë në tryezë, vjojnë të kenë skepticizëm. Me Kosovën që nuk ishte e pranishme në tryezë dhe me skepticizmit të Bosnjës dhe Malit të Zi, liderët e Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë kanë përparuar idenë e tyre për Schengenin e Ballkanit Perëndimor, ndërsa në takimin e Ohrit është rënë dakord që brenda vitit qytetarët e 3 vendeve të lëvizin në shtetet respektive vetëm me karta identiteti. Kryeministri i vendit pritës Zoran Zaev tha se po përparohet gjithashtu edhe për liberalizimin e kufive për mallrat, shërbimet dhe kapitalet. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama me një ton të fortë u ndal gjerësisht tek mungesa e Prishtinës zyrtare në tryezë, duke nënvizuar se në këtë rast Kosova ka gabuar përmes vetë përjashtimit nga nisma. Jemi takuar në Sofje, në Londër, në Poznan, në Trieste, në Paris, në Bruxelles, në Berlin. Kujtoj, nuk më rezulton se në gjithë të takime Serbia apo Bosnia e Hercegovina e kishin njohur Kosovën. Kjo nuk e ka penguar as presidenti i Kosovës, as kryeministri i Kosovës të marrin pjesë dhe të flasin në emër të Kosovës si të barabartë me tjerët. Mëtej kryeministri bëri me dije se do të mirëpres takimin e radhës të kësaj nisme, duke ftuar në mënyrë të drejtë për drejtë edhe Kosovën. Në Durrës unë dëshiroj shumë që dhe Kosova po ashtu të përfshihet me të drejtat plota dhe si e barabartë në këtë proces. Duke pranuar se edhe ai gjendet nën presion, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u shpreh se kjo nuk e shqetëson as pak, përderisa jetesa e qytetarëve serb do të përmirësohet, por vjojnë të mbeten skeptik përfaqësuesit e Sarajevës dhe Podgoricës. Kryetari i Këshillit të Ministrave të Bosnjë-Hercegovinës, Denis Zvizdić, tha se presidenca trilaterale e vendit të tij ka gjetur gjuhën e përbashkët në këtë çështje, ndërkohë ministrja e ekonomisë së Malit të Zi tha se nisma do të shqyrtohet me qetësi. Kosova nga ana tjetër e refuzoi pjesëmarrjen në samit me argumentin se kjo nuk përputhet me interesat e saj kombëtare, për aq kohë sa Serbia dhe Bosnja nuk e njohin pavarësinë e vendit. Presidenti tha që u shpreh se Prishtina do të vijojë të qëndrojë pa lëkundur në rrugën drejt BE-s dhe NATO-s. Mëgjërësisht për Schengenin e Ballkanit Perëndimor, tash të quajturin të tillë, do të diskutojmë në studio me pedagogun e marrëdhënieve ndërkombëtare zotin Dritan Hoti. Përshëndetje, faleminderit që në studio. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Duket se ky projekt i quajtur Schengen i Ballkanit Perëndimor po avancon edhe më tej. Ditën e sotme liderët e Maqedonisë Veriut, Shqipërisë dhe të Serbisë kanë rënë dakord për avancimin në një prej 4 pikave që është ajo e lëvizshmërisë së qytetarëve. Si e ke parë këtë projekt në tërësinë e tij? Projekti në tërësinë e tij është një iniciativë pozitive, por jo një iniciativë thelbësore për zgjidhjen e asaj që quhet
sfidave kryqëzore që hasim aktualisht në Evropën juglindore. Pra është një iniciativë pozitive, pikë pari, meqense u mbështet edhe nga Shtetet e Bashkuara, tregon një lloj prirje për dakordsi të liderëve të Ballkanit, sidomos të atyre që quhet kryeministit Rama, si dhe presidentit Vučić. Pra është një iniciativë, një sipërmarrje pozitive, po jo vendimtare për rregullimin e gjërave në Evropën juglindore. Por çfarë i mungon, duke qenë se nuk e shihni si diçka vendimtare? Ndoshta fakti që përkrahet vetëm nga gjysma e... Shiko, Kosova, se po e ndiqja edhe në kronikat tuaja dhe me vëmendje, ka një precedent, po e quajmë të mos pjesëmarrjes. Në takimin e parë të Novi Sadit, Serbia nuk i adresoi një ftesë. Pra, kërkonte të mbante një takim për mini Schengen-i ballkanik, duke u nisur nga premisat këndvështrimet e saj tradicionale për sa i përket Kosovës. Dhe në këtë vazhd, presidenti tha që e ka të justifikuar refuzimin deri më tash. Më bën të ta quaj një iniciativë pozitive, jo vendimtare, sepse përmbajtja e sfidave sot në Evropën juglindore është shumë më e komplikuar. Pra, rezultativ do të kishte qenë mini Schengen i ballkanik, duke mbështetur në dy premisa. Pikë parë, nëse do të arrijej një marrëveshje përfundimtare gjithëpërfshirëse Kosovë-Serbi dhe do të ishte një derivat i tij, ose mund të jetë një marrëveshje e kufizuar, por e cila nuk do të çojë detyrimisht në zgjidhjen përfundimtare të problematikës së sfidave të Kosovës-Serbi. Dhe ndërmjet Kosovës e Serbisë, kjo është sfida kapitale, është nervi kryesor, po e quajmë kështu, i asaj që quhet një konstelacion ose një realitet i ri që po tentohet të projektohet kryesisht nga Shtetet e Bashkuara në Evropën juglindore. Në fakt, ju dhat një përgjigje jo shtëruese kur ju pyeta mbi këndvështrimin ndaj kësaj nisme. Ecja përpara e tij, e kam fjalën tek pasojat, çfarë do të sjellë në radhë të parë për integrimin evropian dhe për Kosovën? Ecja do të ketë përmbushje e 4 pikave, do të ketë një lëvizje të lirë, do të ketë zgjidhjen e problemit të doganave, do të ketë një normalizim që do të ketë dhe një lloj efekti nga ana psikologjike, por po e përsëris për të qenë shtëruese që nuk do të jetë vendimtare për zgjidhjen asaj që quhet raportet e Kosovës me Serbinë, që janë edhe zgjidhja përfundimtare e çështjes shqiptare dhe asaj edhe përkundrejt qëndrimeve të Serbisë. Do të jetë një normalizim momental që mund të përdoret paralelisht me rifillimin e negociatave ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, me efekte socio-psikologjike te popullsitë e këtyre vendeve, do të ketë disa lehtësime, por jo detyrimisht kjo nismë do të jetë vendimtare për një vendim që do të prodhohet nga Këshilli i Evropës në vigjilje të takimit të Zagrebit që do të mbahet në pranverë. Është një iniciativë pozitive e kufizuar. Në aspektin ekonomik, nuk sheh përfitime, po tentohet krijohet një treg prej 20 milion konsumatorësh. Do të jetë një përfitim rajonal, po e quajmë, por përfitimi më i madh në këto shtete do të vi kur në Shqipëri, si dhe në Kosovë, që na interesojnë pikë së pari, po dhe në Serbi, meqense janë, të normalizohen ato që quhen funksionimi i dur i mekanizmave i shtetit të drejtës. Do ketë përfitime sepse do të futen atë që quhet logjika një tregtie të lirë ndërmjet vende që janë pjesëmarrës në mini Schengenin ballkanik, do të ketë disa lehtësira. Kosova e ka arsyetim të drejtë faktin që nuk e njohin dy vende Ballkanit Perëndimor, edhe si rrjedhoi nuk merr pjesë në disa tryeza. Po e ka arsye sepse liderit e Kosovës analizojnë, peshojnë nga një këndvështrim tjetër. Ata kanë mbi shpinë atë që quhet peshën e presionit ose të ecurisë dinamikës së marrëdhënieve të tyre me Serbinë. Nga ky këndvështrim ata kanë vendosur që ta bojkotojnë. Për më tepër ka një precedent që e thash pak më para, presidenti Thaçi nuk ka marrë një ftesë zyrtare nga Serbia në takimin e Novi Sadit dhe ka qenë një qëndrim reciprok i tij për sa i përket mos pjesëmarrjes. Nuk mund të ketë një mini Schengen duke u nisur me qëndrime që burojnë nga reminiscencat tradicionale ose klasike të Serbisë. Ndërkaq që raportet mes Tiranës dhe Prishtinës duket sikur krisen edhe më tej sa na dëmton diçka e tillë. Do të ketë një mos konvergjim, po jo një krisje përfundimtare, në fundit ne jemi shqiptar.
fundamenti kauzës është i njëjtë, do të ketë diskordanca, por besoj me takimin që po projektohet për të mbajtur Shqipërinë me sa duket në Durrës, e ftuar nga Shqipëria, ku Kosova mund të shprehë edhe qëndrimet, fjalën, pretendimet dhe objeksionet e saj, qeveria e re e Kosovës ndoshta merr pjesë. Nuk do të uroja një krisje, bollka diskordanca ndërmjet dyja palëve të kufirit, por uroj dhe mendoj që ndërgjegja për sa i përket asaj përbashkësisë së sfidës do t'i shmangi ato që quhen thyerjet ndërmjet dy anëve të kufirit. Përmendet më herët dialogun mes Kosovës dhe Serbisë. Si e sheh situatën aktuale? A favorizohet ai momentum për të cilën folën më herët edhe ndërkombëtarët, pra pas zgjedhjeve të përgjithshme në Kosovë, ishte një dritare mundësish për të zhvilluar dialog pa filluar edhe zgjedhjet vendore të Serbisë. Mendon se po është shumë interesante, po jo, është Schengeni krijon një lloj tensionimi detonte, si quhet në frëngjisht, momentale, por dialogu Kosovë-Serbi që do të nënkupton zgjidhjen përfundimtare të marrëveshjes Kosovë-Serbi dhe jep një zgjidhje asaj që quhet problematikave të botës shqiptare me atë serbe, është i ndërvarur dhe nga komponentë tjerë. Është i ndërvarur pikëspari nga si do ta pranojnë, perceptojnë elitat politike serbe, shoqëria serbe një zgjidhje përfundimtare. Kjo zgjidhje përfundimtare nuk do të ishte vetëm e gjykuar ngushtë, po është e ndërlidhur me interferenca dhe skemat e fuqive të mëdha. Një zgjidhje dhe një dialog në siluetën amerikane, pra në drejtimin amerikan, të cilin Shtetet e Bashkuara dëshirojnë ta realizojnë në përputhshmëri me skemat e tyre, a do të pranojnë nga fuqit tjera siç është Rusia. Dhe ky dialog, dhe për më tepër Schengenet, pra takimet e Schengenet ballkanike, në mënyrë paradoksale po ndodhin kur Serbia vazhdon të armatoset në mënyrë progresive, pra nga Rusia dhe është njëkohësisht paralelisht, pra në mënyrë sërish po e them paradoksale, në kërcënimin e sanksioneve nga Shtetet e Bashkuara. Prandaj dhe unë e quajta një iniciativë të kufizuar optimiste. Sa i përket integrimit në tërësi të Ballkanit në Bashkimin Evropian, çfarë sjell kjo nismë që sapo përmendëm, e vonon apo e përshpejton atë? Jo, nuk sjell, është pozitive, besoj, i ndërgjegjëson më shumë vendet e Bashkimit Evropian, sidomos ato që janë skeptike, por unë kam përshtypjen, meqense kam bërë një pjesë të studimeve të mia në Francë, nga mënyra si funksionon trupi diplomatik francez, nuk është se do të influencohet në mënyrë drejt për drejt, do të ketë një lloj automatizmi Schengeni ballkanik përkundrejt qëndrimeve të Francës. Ato përmbajnë disa nocione, nuanca, abstraksioni, janë kontroverse dhe mund të jenë me pasoja. Unë mendoj që në një situatë tjetër më të favorshme ata siç funksionojnë dhe vetë nga refuzimi nga refuzimi në bashkëpunim, jo do ndërgjegjësohen vetë, por do ta zhbllokojnë ose do të jenë konstruktiv në zhbllokimin asaj që quhet marrja e vendimit ose akordimi i statusit kandidat të Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut. E qartë, zoti Hoti, unë falenderoj edhe një herë që ishin në studio. Faleminderit për këtë kënaqësi. Shikues nderuar, të ecim më tej me edicionin informativ. Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi u ka kërkuar ndërkaq vendeve skeptike të Bashkimit Evropian që të verifikojnë hapat e ndërmarrë në lidhje me reformat në vend. Kreu i Kuvendit Gramoz Ruçi ka kërkuar nga 3 vendet që votuan kundër çeljes së negociatave për Shqipërinë, Francës, Holandës dhe Danimarkës, që të verifikojnë përmbushjen e reformave të bëra. Përmes një letre zyrtare dërguar homologëve evropian, Ruçi u kërkoi vendeve skeptike që përmes një vizite të mundshme të vërejnë nga afër arritjet e vendit në plotësimin e standardeve të integrimit. Kuvendi, qeveria, institucionet dhe qytetarët shqiptarë kanë bërë më të mirën për të përmbushur me sukses rekomandimet e Komisionit dhe të Këshillit Evropian për 5 prioritetet kyçe të reformave integruese. Reformës kurajoze e unike në drejtësi, luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, reformës së administratës publike dhe garantimit e mbrojtjes së të drejtave të njeriut, përfshirë të drejtat e pronësisë.
Në letër Ruçi shkruan se vendimi negativ nuk i ka dekurajuar shqiptarët, duke theksuar se reforma do të vijojnë për të mirën e vendit. Vendimi i Këshillit Evropian, edhe pse i pamerituar dhe që nuk i përgjigjet të vërtetës për rezultatet e Shqipërisë, nuk na dekurajoi, por përkundrazi na nxit për të ecur më shpejt e me performancë më të mirë drejt përmbushjes së kritereve për çeljen sa më shpejt të negociatave. Ne kemi të qartë se reformat integruese nuk janë qëllim në vetvete, por i shërbejnë zhvillimit të Shqipërisë, mirëqenies së qytetarëve si dhe stabilitetit. Kryeparlamentari Ruçi falenderoi dhe Gjermaninë për mbështetjen, duke u shprehur se vota pro e Bundestagut u përjetua nga populli shqiptar si një votë e të gjithë Bashkimit Evropian dhe u prit me një entuziazëm të pashoq. Përplasjet për antarin e dytë të gjykatës kushtetuese mes presidentit Meta dhe Këshillit të Emërimeve në Drejtësi ka bërë që kreu i shtetit të ripublikojë edhe një herë letrën e pak ditëve më parë drejtuar kryetarit të kuvendit zotit Ruçi, avokatës së popullit Erinda Ballanca dhe nënkryetarit të KED-s, ku shpjegon procedurën e përzgjedhjes antarëve. Presidenti Ilir Meta ka publikuar letrën e disa ditëve më parë, ku i është ankuar kreu të kuvendit, avokatit të popullit, por edhe drejtuesit të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi Ardian Dvoranit për ngërçin e krijuar për antarin e dytë të gjykatës kushtetuese. Kreu i shtetit thotë se KED ka shkelur praktikat ligjore për mënyrën se si ja ka dërguar listat, duke bërë sipas tij të pamundur që brenda 30 ditëve presidenti të respektojë parashikimet kushtetuese që diktojnë radhën e përzgjedhjes së gjyqtarëve të rinj të kushtetueses. Sipas tij, këtë e ka bërë Ardian Dvorani, pasi nuk ekziston ndonjë vendim kolegjal i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Presidenti me këtë vendim paraprak synon respektimin e normës kushtetuese të zbatimit të radhës në emërimin e antarëve të gjykatës kushtetuese dhe rregullimin e një situate jo të zakonshme të krijuar nga veprimtaria administrative e dërgimit të listave të keq menduar nga kryetari i Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. Një tjetër argument që Meta jep është se të njëjtët aplikant në listën e dërguar presidentit, KD-ja ka dërguar edhe kuvendit, çka sipas tij komplikon kompetencën kushtetuese të zgjedhjes së antarëve të gjykatës kushtetuese. Antari i parë për të zëvendësuar në gjykatën kushtetuese emërohet nga presidenti i Republikës, i dyti zgjidhet nga kuvendi dhe i treti emërohet nga gjykata e lartë. Kjo radhë ndiqet për të gjitha emërimet që do të bëhen pas hyrjes në fuqi të këtij ligji. Pra, sipas kësaj dispozite në Kushtetut, presidenti i Republikës nuk mund të emërojë 2 gjyqtar njëherëzi apo 2 gjyqtar njëri pas tjetrit. Presidenti njofton se e ka pezulluar procedurën e emërimeve të antarëve të dytë të gjykatës kushtetuese, duke i bërë thirrje kuvendit që në respekt të afateve ligjore të veprojë sa më shpejt. Në kushtet aktuale të plotësimit të vakancave në përmbushje të përcaktimeve kushtetuese, presidenti i Republikës nuk mund të emërojë gjyqtarin tjetër të gjykatës kushtetuese së paku pa u shprehur më parë Kuvendi i Shqipërisë për zgjedhjen e gjyqtarit të dytë. Kreu të shtetit i skadoi të premte në datë 8 nëntor afati për të zgjedhur antarin e dytë të gjykatës kushtetuese, ndërsa kuvendi do të mblidhet të hënën për të zgjedhur një antar. Duket se ky moment do të riciklojë një krizë të dytë duke mbajtur në kushtet e mos funksionimit gjykatën kushtetuese. Për gjykatën kushtetuese reagoi edhe Partia Demokratike duke akuzuar kryeministrin Edi Rama se po e kap këtë institucion duke përdorur mekanizma të pista. Sekretari për çështjet ligjore Çirim Gjata tha se antarët e gjykatës kushtetuese janë paracaktuar. Edi Rama ka vendosur ta shkel kushtetutën nesër duke zgjedhur 2 kandidat njëherësh. Një akt që do të çojë ose në kapjen e gjykatës kushtetuese ose në bllokimin e saj. Të dyja janë në favor të Edi Ramës. Në respekt të kushtetutës, presidenti ka zgjedhur një antar. Por Edi Rama nëpërmjet veglës së tij Ardian Dvorani në Këshillin e Emërimeve në Drejtësi ka imponuar një proces të paligjshëm dhe antikushtetues. Rama dhe Dvorani tentuan të detyrojnë presidentin të zgjedhë sërish një antar nga lista me 4 emra, kur sipas kushtetutës radha i takonte parlamentit të zgjidhte dhe pastaj lista mund të shkonte te presidenti. Ndërsa për ish presidentin Bujar Nishani, gjithë rëmuja për këtë çështje ka vetëm një ngërç, mos respekti ndaj gjykatës kushtetuese dhe kushtetutës. Në një intervistë për televizionin Ora i thotë se nëse institucionet respektojnë kushtetutën, nuk ka pse të ketë një ngërç për ngritjen e gjykatës.
Krijimi i gjykatës kushtetuese dhe përzgjedhja e anëtarëve të saj është e mirë përcaktuar në kushtetut, shpreheti ish-presidenti Bujar Nishani. Në një intervistë për Ora News, ish-kreu i shtetit i kërkon institucioneve zbatimin e kushtetutës. Mënyra se si ndërtohet gjykata kushtetuese është e përcaktuar qartazi në kushtetut. Presidenti i Republikës, kryeministri, qeveria, parlamenti dhe cili do tjetër, të cilin kushtetuta ka paraparë të përfshirë në këtë proces, kanë një obligim të padiskutueshëm vetëm zbatimin pikë për pikë e presje për presje të kushtetutës së zhvon. I pyetur për krizën politike në vend, Nishani e konsideron situatën si një krizë shumë dimensionale, shkak për të cilën sipas tij është lidhja e politikës me krimin. Kriza sot është shumë dimensionale, por në gjykimin tim hapi i parë i cili mban të ngërthyer edhe elementet e tjerë të krizës është për fat të keq kriminalizimi i shoqërisë. E keqja ka nisur tek inkriminimi i politikës. Për procesin e negociatave, ish-presidenti fajson politikën e mbrapsht në Shqipëri, por pavarësisht mungesës së disa elementeve të rëndësishme, Shqipëria, shprehet Nishani, ka një rol të rëndësishëm për sigurinë në Europë. Vërtet, ne nuk kemi një treg i madh ekonomik, që duhet të marrim dhe të kalkulojmë edhe mungesën e interesit që vjen për elemente të caktuara, për shembull siç është tregu i vogël i cilin jemi, por ne jemi një krah shumë i rëndësishëm për çështjet e sigurisë në Bashkimin Evropian. Sipas ish-presidentit, faji nuk duhet u lihet partnerëve, pasi kjo do ta vështirësonte procesin e negociatave. Problemi i varfërisë dhe marrjes së ushqimeve me listë nuk zgjidhet me rritjen e pagës minimale, por me luftën ndaj monopoleve. Sipas ekspertit të ekonomisë Besart Kadia, çmimi i produkteve, heqja e taksave ose të TVSH-së e energjisë elektrike do të minimizonin koston e jetesës së një qytetari. Ekspertët e ekonomisë vërejnë se pagat dhe pensionet nën minimumin jetik po detyrojnë njerëzit të marrin ushqime me listë dhe mezi të sigurojnë bukën e gojës. Besar Kadia, nisur nga kjo situatë e paraqitur edhe në RTV-ora, i bën apel qeverisë që të ulë taksat. Për ekspertin, kjo situatë nuk zgjidhet me rritjen e pagës minimale, por qeveria duhet të ndikojë direkt në luftën ndaj monopoleve, sa i përket çmimeve të produkteve në treg. Kjo çështje nuk zgjidhet me pagë minimale, pra reflektimi i një page të re minimale që është dhënë nga kryetari i opozitës 300 euro. Ne do të flasim për minimizim të kostos së jetesës për qytetarët. Pra ne do të garantojmë që çmimi i produkteve në treg të jetë i ulët. Kjo mund të zgjidhet nëpërmjet uljes së TVSH-s për produktet ushqimore. Ne mund të heqim taksat ose TVSH-n për energjinë elektrike, për ato shtesa në nevojë, e cila nuk aplikohet akoma të sot. Ne mund të bëjmë një standardizim të paktën të pagës minimale për minimum jetik, pra, e cila do të ishte ndihmë për pensionistët ose për njerëzit në ndihmë ekonomike. Sipas një raporti të Bankës Botërore, 35% e popullsisë jetojnë në nivelin e varfërisë, duke kthyer fenomenin e blerjes së ushqimeve me listë një problem, sidomos në qytetet e vogla e në periferitë të kryeqytetit. Festa e ditëlindjes është kthyer në tragjedi për dy vajza 17 vjeçare, të cilat kanë humbur jetën si pasojë një aksidenti të ndodhur mesnatën e së shtunës. Makina me cilën udhtonin për t'u kthyer në shtëpi është përmbysur në një kanal. Festa e ditëlindjes së shoqes së tyre ka përfunduar fatalisht për dy vajzat 17 vjeçare Denada Tarja dhe Suada Seriani. Dy vajzat kanë ndruar jetë si pasojë një aksidenti të ndodhur rreth orës 23:30 të mbrëmjes së të shtunës në aksin e vjetë rrugor pranë fshatit Bërzhit në Tiranë. Në makinën që drejtohej nga shoku i tyre 18 vjeçar Francesc Shaba ndodheshin 5 të rinj, të cilët pas festës po ktheheshin në shtëpitë e tyre po në Bërzhit. Burimet policore bëjnë me dije se për shkak të shpejtësisë së drejtimit të automjetit dhe lagështisë në rrugë, makina është përmbysur në kanal dhe është përplasur me një pemë, ku si pasojë kanë ndruar jetë dy vajza dhe kanë mbetur të plagosur 3 të tjerë. I riu që drejtonte makinën rezulton pa leje të drejtimit të automjetit, të cilit ja kishte marrë të atit. E plagosur është edhe vajza 14 vjeçare që kishte ditëlindjen me iniciale LM dhe një tjetër vajzë 14 vjeçare me iniciale OM. Një tjetër aksident është regjistruar të dielën në aksin në Lushnjë Rogozhin. Si pasojë parakalimit të gabuar në kushtet e lagështirës, një mjet tip Benz me targa AA 461 TU ka dalë nga rruga duke përfunduar në kanalin arsor, ndërsa drejtuesi i mjetit është dërguar në spitalin e Lushnjës për të marrë ndihmën mjekësore.
Gjykata ka lënë në burg deri në përfundim të hetimit grupin e Rem Poturit të dyshuar për grabitjen e 13 milion lekëve në postën e Krujës. Në qelim mbeti edhe roja e sigurisë që nuk njoftoi menjëherë policinë pas ngjarjes. Gjykata e Krujës caktoi masën e sigurisë arrest me burg për autorët e dyshuar të grabitjes së 13 milion lekëve në postën e Krujës. Togat e zeza lanë në qeli Andi Rexhepin, 30 vjeç, Mark Cakën, 33 vjeç dhe Gazmir Sakën, 32 vjeç si autor të grabitjes. Të njëjtën masë sigurie gjyqtarja Enkeleda Hoxha caktoi edhe për Bujar Tafën dhe shtetasin me iniciale AL, roje në magazinat ku autorët magazinonin sendet e vjedhura. Më herët gjykata kishte lënë në burg edhe rojen private të postës Besnik Paruca, i arrestuar menjëherë pas zbulimit të ngjarjes, ndërkohë që në kërkim mbetet specialisti i sallës së monitorimit të shoqërisë private që kishte ruajtjen e institucionit. Sipas policisë dhe prokurorisë së Krujës, Andi Rexhepi i njohur edhe si Rem Paturi, qëndronte në krye të grupit me veprimtari të theksuar në fushën e grabitjeve në disa zona të vendit. Ata u arrestuan të premten nga policia e cila arriti të gjejë edhe një pjesë të parave të vjedhura nga posta. Ndërkohë që në banesat e 3 anëtarëve kryesor të grupit Ajdudve u kapën edhe 3 armëzjarri me silenciator, minë me telekomand, 2 automjete e prova të tjera të vlefshme që shërbejnë për hetimin. Ky grup, sipas policisë, rezulton të ketë kryer edhe një sër grabitesh të tjera në disa qytete të vendit, që nga Durrësi, Kavaja, Gjiri i Lalxhit, Vora, Kamza e Mirdita. Ndërkohë që Andi Rexhepi ka qenë bërë personazh në mediat greke disa vite më parë pasi ka grabitur shtëpinë e këngëtarëve të famshëm. Një ditë përpara skadimit të afatit që është lënë banorëve të zonës së Astirit që të lirojnë bizneset dhe banesat që preken nga projekti Unazës Re, ata kërkojnë dialog me qeverinë. Nga ambientet e gjykatës së Tiranës, ku ishin të pranishëm gjatë dhënies së masës për 55 vjeçarin Shpëtim Selimi që goditi punonjësin e policisë, banorët kanë kërkuar të kompensohen me vlerën e tregut. Gjykata e Tiranës ka caktuar masën e sigurisë arrest shtëpie për 55 vjeçarin Shpëtim Selimi, i cili akuzohet se goditi me sende të forta, 4 punonjës të IKMT-s dhe shefin e specialistëve të policimit në zonë Qani Lami. Prokuroria kishte kërkuar për të masën arrest me burg, por gjykata vendosi ta lëri në masën arrest shtëpie deri në përfundim të hetimeve. Pas seancën, ish-deputeti Klevis Balliu u shpreh se qeveria po përdor punonjësit për të konfliktuar me qytetarët, ndërsa kërkoi që të gjendej dialog mes banorëve dhe qeverisë të shmangen ngjarjet e rënda. Dialog. Dhe banorët e Unazës kanë një vit që kërkojnë dialog. Partia Demokratike nga mediat e juaja me qindra herë kemi kërkuar që qeveria të sjellë një përfaqësues dhe të dialogojë të thotë ditën dhe vendin për të dialoguar me banorët në mënyrë që të shmangen këto konflikte. Dhe këtë ta thot dhe OKB-ja. Edhe banorët e Astirit kërkuan dialog. Ata shohin si zgjidhje të vetme kompensimin e plotë të banesave me çmimin e tregut, pasi në rast të kundërt nuk do të lejojnë shëmbjen. Unë si qytetar jam i vendosur të shkoj anës ligjore deri në fund. Nuk i shërben asnjërit kjo përplasje. Nuk i shërben asnjërit kjo. Ku ti shërben përplasjen? Ku ti shërben? Në një anë janë shqiptarët me uniformë vëllezërit dhe motratant policistë, në anën tjetër janë djemtë e vajzat e Unazës së Shqipërisë. Na jugu, na veriu, na Shqipëri e mesme. Ka emigrant, ka shtetas amerikane kjo protestë. Dini ju, nesër do në gardin e parë atje. Si do i vej ky fill pastaj? Kur do mbaj përgjegjësinë? Me që këta nuk e mbrojnë shtetësinë shqiptare, nuk i mbrojnë shqiptarët. Do ketë dhe shtetas amerikanë dhe shtetas anglez dhe shtetas të tjerë protestës. Duhet keni kujdes. Ne s'po kërkojmë të hyrjen, ne kërkojmë aq sa kemi. Pra ka zgjidhje, ka 1001 zgjidhje. Unë se di pse kërkon Edi Rama. Na shajet, na ofendojet, na thoj shpellare, zaptuese, ku ta diun. Le të dalë një pronar për 20 sa vite që kanë paguar taksat, para 6 muajsh ka marrë vendimin nga gjykata që unë ka fituar të drejtën e legalizimit. Kanë qenë vendim gjykata, nuk e mori nga xhepi ai, por duke faktuar se kam 20 sa vite që kam paguar taksa, në 169 më ka dhënë të drejtë që unë ta legalizoj shtëpinë, të shpronsohem e gjitha. Ditën e hënë është dhe afati i fundit që është lënë banorëve që preken nga projekti Unazës së Re për të liruar banesat dhe bizneset, pasi do të nisë shëmbja. Deputeti i PS Spartak Braun mbështet nismën e qeverisë për të promovuar fotot e heronjve, ndërsa thotë se kjo është një risi që duhet marrë shembull nga të gjitha bashkitë. Por historianët vijojnë të jenë kundër kësaj, pasi shumë personazhe aty janë autorë të masakrave të shumta të komunizmit. Teksa shohin heronjtë të popullit që janë vendosur në bulevardin Dëshmorët e Kombit me rastin e 75 vjetorit të çlirimit të Shqipërisë, ky çift tregon se jo të gjithë janë aty,
pasi u mungon e motra e tyre, Feride Bega, e cila humbi jetën në moshën 17 vjeçare në luftë me gjermanët. Po ka dhe të tjerë që janë, për shembull është motra ime. Na vjen keq, shumë keq na vjen. Për historianin Xhafer Sadiku, shumë nga personazhet nuk duhet të ishin aty, pasi janë autor të masakrave të shumta të komunizmit. Madje historiani shprehet se po vlerësojnë disa figura që janë viktime përplasjeve mes vetforcave shqiptare të kohës që kishin bindje të kundërta. Sipas historianëve, ajo që i bashkon të gjithë këta heronj është vlerësimi maksimal dhe i njëjtë nga udhëheqja më e lartë e regjimit komunist, që në atë kohë ka qenë byroja politike dhe pa dakordsinë e Enver Hoxhës, askush nuk mund të bëhej heroj popullit. Nuk kanë të bëjnë në fare një pjesë e tyre me luftën për arsye sepse nuk kanë rënë në luftë kundër pushtuesit. Këtu ka kriminalë të sigurimit të shtetit. Këta janë herojnë të popullit, këta janë herojnë të komunizmit, këta le t'i mbajnë komunistët. Por për deputetin e Partisë Socialiste Spartak Braho, kjo është një risi që duhet përshëndetur edhe nga bashkitë e tjera, ndërsa shton se gjithë kjo ka si qëllim që të hedhë balë mbi luftën dhe heronjt. Këta të djathët e sotëm këtu, Shqipëri, në 5 maj veni nderojnë ta të varrezat e dëshmorëve. Pse u vunë fotografit, u lërasin, e kuisin, që bëhet një gabim e madh sepse po përkujtohet, po ideologizohet, po na sjellin komunizmin. Qëllimi është për të hedhur balë mbi luftën antifashiste. Aty janë vendosur 100 nga dëshmorët dhe herojt e popullit, edhe këtë shembull do ta ndjekin edhe bashkitë e tjera në tëra qytetet. Aty janë 100 antifashistë, dëshmorë dhe heroj. Janë pak. Unë po them që tërë ata që janë aty varur e meritojnë të jenë.